Do të ecim me të tjera zhvillime. Kryetari i Partisë së Demokratike Lulzim Basha mirëpriti sot zotin Aleksandër Arvizoz, zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit, në lidhje me çështjet e trafikut ndërkombëtar të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit, si dhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Blue. Kryetari i Partisë së Demokratike Lulzim Basha mirëpriti sot zotin Aleksandër Arvizoz, zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për çështjet e trafikut ndërkombëtar të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit dhe ambasadorin e SBA-ve në Tiranë, zotin Donald Lu. Biseda u përqendrua tek çështjet e aktualitetit politik në kushtet kur Departamenti i Shtetit dhe Europol raportuan muajin e kaluar se gjatë vitit 2016 Shqipëria është hyrë në prodhuesin dhe shpërndarsin kryesor të marijuanës në Europë dhe në një vend kyç për trafikun e heroinës, pastrimin e parave të krimit dhe një bazë rajonale për krimin organizuar. Kryetari i opozitës vuri në dukje se raportet e qeverisë amerikane dhe të Bashkimit Evropian janë konfirmimi i kriminalizimit dhe kapjes së shtetit nga krimi, që Partia Demokratike ka paralajmëruar këto vite si rrezikun kryesor që i ka noset politikës, ekonomisë dhe të ardhmes së Shqipërisë. Zoti Basha theksoi se gjendja dramatike që po kalon vendi është rezultati drejt për drejtë i akteve të vendishme të kryeministrit Rama, i cili përzgjodhi në kuvend në krye të bashkive dhe në poste të larta shtetërore persona me të shkuar kriminale, kryesisht në fushën e trafikimit ndërkombëtar të drogës. Për shkak të kapjes nga krimi dhe dështimit në qeverisje, kryeministri Rama minoi procesin e dekriminalizimit, projektoi kanabizimin e vendit, nuk luftoi krimin dhe nuk ka bashkëpunuar me organizmat lizbatuese të vendeve partnere. Prandaj kjo qeveri dhe ky kryeministër nuk kanë as vullnet dhe as mundësi të garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Interesi i tij dhe i bashkëpunëtorëve të tij është ruajtja e pushtetit me çdo kusht. Në këto kushte, rruga vetme për të siguruar zgjedhje të lira është krijimi i një qeverie teknike me një mandat të qartë për zbatimin e menjëhershëm të ligjit të dekriminalizimit, parandalimin e rikanabizimit të vendit dhe luftën kundër drogës dhe parave të drogës, si dhe organizimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, theksoi kryetari i opozitës në takimin me zyrtarët e lartë amerikanë.